Emblema dhe gëzuar festat e fund vitit dhe vitin e ri. Gëzuar gjithashtu. Si e shikon këtë vendim të qeverisë? Nga 1 janari 2024, taksim për profesionet e lira nga 15% deri në 23%. Shumë janë ata cilët mendojnë se në fakt kjo do të shtyjë këto profesionistë që të largohen nga vendi, mund të nxisë informalitetin gjithashtu. Sigurisht tashmë nuk është në statusin e një vendimi qeverie, por një ligj që ka hyrë në fuqi. Le për të dëshiruar mosjarimi arsyeve për të marrë të ndryshim dhe për të grup që janë grupi i profesione në cilat posjelin para në Shqipëri. Dhe është një grup që ka një orit shumë të mira dhe është fatë për një qeveria apo një ministri finanse që të ketë për balë profesionistët cilë njofin parimet të telbësore të tatimit, njofin direktivat e bashkimit evropian dhe kërkojnë që të kenë një tatim disi më të harmonizuar me llojet e tjera tatimi, se sa thjesht një tatim të fokusuar tek profesionet. Më lejojnë të them diçka që nga ky ligj preken 17.000 profesionalist dhe impakti sipas Ministrisë së Financës do jetë vetëm 3 miliardë. 3 miliardë lek në total, kur buxheti mbledh në një vit rreth 631 miliardë, në vitin tjetër më shumë, i bie që përfitimi që do të kemi nga të ardhmet buxhetore është 0.47%. Pra po thoni është i papërfillshëm. Këtë fakt është i papërfillshëm dhe duket se selbi i ligjit do të ketë qenë më shumë harmonizimi i tij se sa fokusimin të rritja të ardhme. Dhe nuk është më që ta përdorin që ne po bëjmë të ligjë se do marrim kaq të ardhme. Po harmonizimi i tij në çuptim, zoti Male. Po, kemi parasysh edhe ekspertët thonë që ka mbivendosje me ligjet e tjera, ka mos dalim qartë të tatimin të punës me tatimin e të ardhrave, pra ekspertët nga Komiteti Profesionalistë kanë gjetë disa argumentat me cilat janë drejtuar dhe gjykatës kushtetuese.